Këtu në fakt janë dy letra A4 me ngjyra, mund të jenë edhe letra të bardha që ne mund t'i gjejmë lehtësisht në shtëpi. Janë të ngjitura me një ngjitës të thjeshtë dyja së bashku dhe mjafton të bëjmë këtë përthyerjen për të vendosur këto detajet më pas. Për të paketuar librin, ja unë do marr një një roman që në fakt është shumë i bukur, Dritës bet mbi kodra, nga Ishiguro, një shkrimtar nobelist. Mua më pyesin shpesh që kush janë librat që ty të pëlqejnë, edhe pikërisht për këtë ka marrë edhe një roman që mua më pëlqen. Ke marrë një ndër librat e tu të preferuar. Një, këtë gjë mendoj që mund ta bëjmë lehtësisht secili prej nesh, edhe në shtëpi tona, në dy letra formati A4, mund të përzgjedhim vetë ngjyrat edhe bëjmë paketimin në moment. Okej. Okay. Se tani nuk paketohen aq lehtësisht sa në dyqan. Okej. Kjo duhet të jetë pak e pusitur. Dhe do bëjmë këtë mbylljen që i bëjmë thuaj se gjithmonë dhuratave. A mund të të ndihmoj unë me diçka? Po. Jo, jemi në rregull. Jemi në rregull. Bëjmë dhe mbyllin nga ana tjetër? Po, edhe mbyllin nga ana tjetër. Ndërko, kam sjell dhe disa shënjues që shpesh lexuesit duan që ti kombinojnë, që fse mund të thuajmë kështu, dhuratat e tyre me ndojnë shënjues, që janë aksesor në fakt që pëlqehen shumë. Kush është libra dashës? E shoqëron gjithmonë me shoqëron, po. Një nga këta shënjuesit që kemi këtu. Ja, mund të avëm. Okej. Okay. Edhe kështu. Ose mund të shoqëroj me një dritë leximi, që edhe dritat në fakt janë një detaj që gjithmonë ndihmojnë lexuesit, sidomos nëse janë me dikë tjetër në dhomë dhe nuk duan ta shqetësojnë për të lexuar një dritë të vogël. Për të lexuar natën. Më duket se këto lulet e kuqe japin edhe një atmosferë pak më ndryshe tani, ëh? Po. Preferohen të vendosen tani sidomos në këtë periudhë. Po, janë këto detajet që lidhen në fakt me festat, nga ngjyrat edhe. Me çfarë letre për shembull mund të shkonte dhe këshillohet vendoset më shumë një lule e tillë e that? Përgjithsisht me ato që po janë për shembull këtë librin. Kjo është në fakt një paketim i qepur. Paketim i qepur. Po, këtu është një tjetër libër, Biblioteka e Mesnatës, një libër shumë i bukur edhe për këtë këtë periudhë. Në fakt, kjo është një letër që është e qepur me makinë në formën sipas madhësisë së librit, edhe krijohet ky detaj i zarfit, nëse krijohet detaj i zarfit. Dhe nëse libri vendoset brenda, mund t'i bëjmë në moment tani këto dekorimet e fundit. Po, po. Për t'i dhënë kështu dorën finale, ëh? Po.